Presidenti francez Emmanuel Macron nga Forumi Ekonomik Botëror i Davosit nxiti rritjen e investimeve europiane në teknologji të avancuara dhe zinxhirët kritik të furnizimit në mënyrë që të ecet me të njëjtin ritëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kinën. Macron tha se do të donte të shitej një Europë më sovrane, por sipas tij, kjo nuk do të thotë të prishen lidhjet dhe aleancat mes vendeve. Kjo do të thotë të mos jesh shumë i varur në disa sektorë të zinxhirëve të vlerave, tha ai. Shefi Elizës tha se Bashkimi Evropian duhet të kanalizojë më shumë investime për inovacionin dhe zhvillimin industrial, përfshirë inteligjencën artificiale, kompanitë miqësore me mjedisin e të tjerë. Macron bëri thirrje për krijimin e një sindikate të tregjeve të kapitalit, i cili do të reduktonte pengesat burokratike midis shteteve të Bashkimit Evropian, në mënyrë që të jepte kompanive më shumë mundësi për të mbledhur para. Ne duhet të krijojmë më shumë vende pune dhe të mirë paguara, tha Macron. Pjesëmarrësve në samitin e Davosit ju drejtua edhe presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, i cili vuri theksin se lufta për të përballuar agresionin rus, po rrezikohet nëse do vonojë mbështetja e perëndimit me fonde. Do të ketë një krizë të madhe për të gjithë Evropën. Ukraina do të vazhdonte të luftonte, por pa ndihmën financiare. Rusia do të ishte në gjendje të pushtonte Ukrainën. Dhe sapo të kenë pushtuar Ukrainën, do të jetë një luftë midis NATO-s dhe Rusisë. Në rast të një disfate të Ukrainës, Evropa jo vetëm që do të kërcënohej me flukse të reja refugjatësh, por do të ndaloheshin edhe furnizimet me dritë dhe energji elektrike. Ukraina ka përballuar luftën 2 vite me mbështetjen perëndimore, ndihmë që sipas prologaritjeve ka arritur në 240 miliardë euro, por fondet shtes janë bllokuar në Shtetet e Bashkuara, mbështetësi më i rëndësishëm për shkak të mosmarrveshjeve politike të brendshme. Po ashtu Bashkimi Evropian nuk arriti të miratojë fondet e ndihmës për Ukrainën me vlerë 50 miliardë euro, i vlefshëm për 4 vitet e ardhshme për shkak të vetos së Hungarisë.